Ka thënë Arbër Hajdari që ky është manipulator. Shikojeni pak. Jo, më dal mashtruese. E mbaj mend tekstualisht, e kam thënë. Miri, a është kështu sikur po e dëgjoj? Kam thënë jo, Ke thënë jo. Kam thënë apo e bën për lojë, ke thënë si do ti. Kam thënë si Qa për lojë, më? Tash, kjo është një pjesë, një diskutim që ndodhin brenda midis Selinës dhe Mirit, që kusuri tani veshve tanë prime që do të gjejmë zën ka midis Mirit dhe Selinës, histori të vjetra që janë rikujtuar e janë risjell tashmë jo për leverdin e njëri tjetrit, po për inat të njëri tjetrit. Çfarë ka ndodhur? Do ta shohim më vonë. Shohim këtë klip. Kusuri jo që të shikojmë këtë. Po nejse. Pse çfarë po bënin këta? Po diskutonin se në një moment që kanë qenë ulur te shkallët, këta e kanë bërë këtë diskutim. Këtu ka drejt Selina dhe mashtrusin këtë radhë del ky. Edhe pse ky i thot Selinës e poshtër, i thot aty, i thot ti e poshtër se po gënjen. Ndërkohë ky që po gënjen po mashtron, ky mundohet mashtroj Selinën, po jo neve. Po Selina ka një gjë të mirë që e ka kujtesën, nuk e di, i punon ai truri, sikur të ngën arra tër jetën e mjalt. Po nëse gjithsesi. Kjo po i thoshte, më ke thënë që dhe lëm si do ti situatën, kënë situatë, atëhere që dolën lajme që sikur kanë, dolën në muhabetet që sikur kanë ndjenja Miri për Selin, Selin për Mirin, dhe Selina ishte duke thënë, ore, qa janë këto që po dëgjoj? Jo, e lëm si do ti, i kishte thënë ky. Demek Selina tha si du unë, që ose si du unë, nuk mund të ekzistoj kjo lloj ide dhe ndjenje. Nëse po ju tregoj një klip tjetër. Po, Jo, apo jo? Jo, është më mirë. Çfarë është? Se unë do ta kuptoj çfarë është. Po si është më mirë për ty? Si mendon ti? Jo, pra. Po pra, po unë s'du të jetë si dua unë, dua të jetë si është, si është. Ashtu pra është. Okej. Si do ti është. Okej. Ideja ku janë. Mos gënje me Selinin, mos gënje. Gënjeshtra e Mirit në qindën e sekondit është e tmerrshme. Nëse gjithsesi kur e dëgjova mbrëm këtë lloj situate, më erdhi si një kështu, qysh me i them më ty. Më erdhi direkt kujtesa në mendje dhe që më kujtua kjo biseda që është duke thënë Selin që ka të drejtë. Pash, u ktheva, e kërkova, pash se sa shumë gënjen Miri. Ka të drejtë, për qa e bën? E bën për loj, a është kjo strategji? Po, çfarë strategjie? Është për të përfolur në prime. Po si përflitet në prime? Po flitet keq u Andrea në prime, po del shumë keq. Nuk ka rëndësi të keq Andrea. Nuk ka rëndësi. E ata aty për shembull, në këtë rast Miri e ka pranuar degjenerimin si e si për një arsye për të diskutuar në prime, për të bërë faktor në prime, se të gjithë fundja fare janë për prime. Kaq. Nëse memoria e Selinës është e frikshme.